Maska Kenny? Kemi me kofë të presha. Jam 13 vjetë së mbetnje. Kjo video i përket kronikave të muajit mars, ku sapo kishte nisur pandemia, Ora News ngriti shqetësimin për rritjen e çmimit të maskave dhe të dezinfektantëve. Në muajin qershor po ashtu, Ora News e ka ngritur sërish këtë shqetësim. 4900 është një mask që ripërdoret. Të akuzuara për monopolizim të tregut dhe bashkëpunim me njëra tjetrën në autoriteti i konkurrencës ka nisur hetim të thelluar për 24 depo farmaceutike, të cilat i ka gjobitur me një vlerë totale prej 34 milion lekësh. Këto subjekte në kushtet e emergjensës shëndetësore akuzohen se kanë rritur në mënyrë të pajustifikueshme çmimin e dezinfektantëve, alkoolit dhe maskave. 10 depo farmaceutike janë gjobitur me 2 milion lekë pasi nuk i janë përgjigjur kërkesës për dhënje informacioni. Ndërkohë që 14 subjektet e tjera janë sankcionuar me 1 milion lekë gjobë për mosbatim të konkurrencës në tregun e shitjes së materialeve paramjekësore. Në rast të përsëritjes së shkeljeve për subjektet abuzuese, gjoba do të kap vlerën e 10% të xhiros vjetore.